Sot mora guximin që ta përgatis një beef Wellington që është kogja recete zërshme. E morim një qep dhe e prejmë një pjesë shumë të imta, po ashtu huder, rozmarin, edhe i prejmë edhe këto, po ashtu pak majdanoz dhe këpurdhat. I morim dhe i coptojmë apo i grijim shumë im. Ja, hedhim pak gjalp, e skuqim qepen me këpurdhat, po ashtu hudren, rozmarin, krep, piper, edhe pak majdanoz dhe i skuqim lem që të pushojnë. Morim mishin e marinoj me krep dhe piper dhe e skuqim në të gjitha anët. Mishi është biftek, edhe ja. E lem që të pushon, që të na heket gjako, edhe lym e mustard, po ashtu këtu kam prosciutto të tymosur, edhe e mbështjellim dhe e lem në frigorifer apo në friz për një orë. Këtu kam brumin që e kam arru me pak gjalp, ujë të ftoft dhe krep. Edhe mora hedha këpurdhat e ftofta, po ashtu e mbështjella, edhe hedha në një tepsi, e lyma me të kush të vez, pak krepsiper dhe e pjeka për 25 minuta në 220 grad. Edhe shikojnë. Edhe unë po e prej, po mdoke që ja kemi qëllu me pjekje. Pak edhe pak më shumë me i pjekt, por gjithsesi është super i shishëm. Mua, si gjithmonë, vetëm e bëftë mirë.